Me ardhjen e mërgjimtarëve për pushimet verore, kompleksi i ri merr sërish frymën e dikurshme. Ajo që gjatë pjesës më të madhe të vitit është një qendër e zakonshme tregtare. Në këtë periudhë shndërrohet në një vend plot gjallëri, lëvizje dhe buzëqeshje. Punëtorët janë vazhdimisht në shërbim të klientëve, butiqet dhe bizneset frekuentohen nga vizitorë të shumt, ndërsa atmosfera e krijuar rikthen ritmin karakteristik të sezonit veror. Shumica e qytetarëve që ekipi i televizionit Koha anketoi ishin mërgjimtar, të cilët edhe pse sot kanë në dispozicion qendra të reja tregtare me oferta moderne, vazhdojnë të qëndrojnë besnik kompleksit të ri. Për ta ky vend nuk është vetëm një hapësirë për të bërë blerje, por edhe një pjesë e kujtimeve të tyre, një pikë takim që i lidh me vendlindjen dhe me vitet kur pushimet verore kishin një shije krejt të veçantë. Ata shprehen se këtu mund të gjejnë pothuajse gjithçka që u nevojitet në një vend të vetëm, duke kursyer kohë dhe duke pasur mundësinë të vizitojnë bizneset që i njohin prej vitesh. Për shumë prej tyre vizita në kompleksin e ri është bërë tashmë një traditë që përsëritet sa herë kthehen në vendlindje. Mirë është. A jeni prej jashtë apo prej këtu? Jemi prej jashtë, ama jemi të Shkupit. Shkupit. Po. Për nevojat veçanta, për fëmijë, për pleq, për gjithçka ka. Ku e di, ala sefte jom tash, nuk e di. Jeni prej jashtë apo prej këtu? Prej jashtë. Dhe si ju duket Tetova këtë verë? Mirë, si për e. Po, për jashtë e mi përqa. Dhe si ju duket vera në Tetovë këtë vit? Shumë mirë. Ka gjallëri? Këta shkemi ardhë, s'ka një ditë. Ama mirë o shumë. Po në ku përqa, di aftë kësme. Ja? E nga vini? Nga Zvicra. Të gjitha gjërë, varet se çfarë kërkojmë. Po janë, gjitha përgjithësi janë gjitha këtu. Jeni prej këtu apo prej jashtë? Jo, prej jashtë. Prej jashtë. Si ju duket Tetova këtë vit? Ka gjallëri? Nuk duket se ka gjallëri. Nuk duket. Ja, ma pak se vitin e kaluar ka. Po sa keni mendoj? 5 javë. 5 javë. Prej cilit vend vini? Nga Danimarka. Jeni prej jashtë, apo? Po. Për çka e frekuentoni më shumë kompleksin? A mund t'i gjeni të gjitha gjërat që doni mi ble te kompleksi i Tetovës? Po, shumicet e gjajave po. Po prej cilit vend vini? Zvicra. Sa keni mendoj? 4 javë. 4 javë. Si ju duket Tetova këtë vera? Ka gjallëri? Po, plot. Po? Për te i blerjeve, rikthimi në këtë qendër tregtare zgjon emocione dhe nostalgji. Çdo cep, çdo dyqan dhe çdo përshëndetje e njohur u kujton kohën kur gjatë verës ky ishte vendi ku takoheshin me miq e familjar, ndanin biseda dhe krijonin kujtime që vazhdojnë t'i shoqërojnë edhe sot. Pikërisht, kjo ndjenjë, afërsie dhe përkatësie bën që pavarësisht ndryshimeve dhe zhvillimeve të reja, kompleksi i ri të mbetet një nga destinacionet më të frekuentuara nga mërgjimtarët gjatë qëndrimit të tyre në vendlindje.